Mirdita Tirana. My name is Steve Schnell and I am 36 years old. Unë quhem Steve Schnell dhe jam 36 vjeç. I am an evangelist in a small church 1 hour south of Boston. Jam ungjilltar në një kishë të vogël rreth 1 orë larg Bostonit. It is wonderful to worship with you this afternoon. Është e mrekullueshme që mund të adhurojmë së bashku me ju këtë mbasdite. My beautiful wife Alexis and I have been married for 3 years. Unë dhe ime shoqe Alexa jemi tashmë të martuar prej 3 vitesh. And we are expecting our first child in October. Dhe jemi duke pritur fëmijën tonë parë në këtë tetor që vjen. But enough about me. Por le të mos flasim më për mua. Let's open the Bible. Le të hapim Biblën. We will begin in Mark chapter 1. Do fillojmë te Ungjilli sipas Markut kapitulli 1. I bring you greetings from your brothers and sisters in America. Ju sjell përshëndetje nga vëllezërit e motrat në Amerikë. Thanks to Zoom, I get to meet my kingdom family in Albania. Fal Zoomit kam mundësinë që të takoj vëllezërit e motrat e mi të mbretërisë që janë në Shqipëri. I lived in London for 2 years. Kam jetuar në Londër për 2 vjet. I spent 6 weeks with the church in Milan. Dhe kam kaluar 6 javë me kishën tonë në Milano. I spent 4 weeks with the church in Budapest. Kam kaluar 4 javë me kishën në Budapest. I went to a church leaders conference in Istanbul. Kam qenë në një konferencë drejtuesish në Stamboll. But everyone says I need to go to Albania. Por të gjithë më thonë ti duhet shkosh në Shqipëri. Hopefully I can visit my church family in Tirana soon. Dhe shpresoj që të kem mundësinë që të vizitoj familjen time të kishës në Tiranë së shpejti. Mark chapter 1. Marku kapitulli 1. Vangel, if you could read 16 through 20, that would be great. Yes, lexojmë nga vargu 16 deri tek vargu 20 dhe Bibla thotë: Ndërsa po kalonte gjatë bregut të detit të Galiles, ai pa Simonin dhe Andrean, vëllain e tij, të cilët po hidhin rrjetën në det, sepse ishin peshkatar. Dhe Jezusi u tha atyre: Ndihmoni dhe unë do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Dhe ata i lanë menjëherë rrjetat dhe e ndoqën. Mbasi eci edhe pak pa Jakobin, bijin e Zebedeut dhe Gjonin, vëllain e tij, të cilët ndriçnin rrjetat e tyre në bark. Dhe i thirrin menjëherë, dhe ata e lanë atin e tyre Zebedeu në bark me miditësit dhe e ndoqën. These guys had a dream. Këta njerëz kishin një ëndër. They wanted to do something great for God. Ata donin të bënin diçka të madhe për Zotin. So when Jesus called them, they were ready. Kur Jezusi i thirrri ata ishin gati. They were tired of fish and nets and water and boats. Ata ishin të lodhur duke marrë me peshqit, me rrjetën, me ujin, me varkat. They wanted to be a part of something awesome. Ata donin të ishin pjesë e diçka e fantastike. They rejected the world around them. Ata refuzuan botën rrotull tyre. They refused to live for comfort and money and pleasure. Ata refuzuan të jetonin për rehatim, për para apo për kënaqësi. They wanted to live for something greater. Donin të jetonin për diçka më të madhe. They wanted to build something grand. Ata donin që të ndërtonin diçka të patundur. Something enormous. Diçka të jashtëzakonshme. Something the whole world would see. Diçka që e gjithë bota do ta shikonte. Something that could not be torn down. Diçka që nuk mund të shkatrohej. Something that would last. Diçka që do të zgjaste. Jesus invited these guys to build something incredible. Dhe Jezusi i ftoi këta njerëz që të ndërtonin diçka të jashtëzakonshme. But it did not exist yet. Por akoma nuk ekzistonte. No churches, no Bibles, no believers, no songs. Nuk ishte kishë, nuk ishte Bibël, nuk ishte besimtar akoma, nuk ishte as këngë për të kënduar. There was only one man. Vetëm një njeri. This had to be built from nothing. Kjo duhet të ndërtohej nga asgjëja, nga zero. But they believed it could be done. Por ata besuan që mund të bëhej. They trusted God. Ata i besuan Perëndis. They had faith. Ata kishin besim. Faith that God could use ordinary people. Besim që Perëndia mund të përdorte njerëz të zakonshëm. To do extraordinary things.
për të bërë gjëra të jashtëzakonshme. They built the church you and I have inherited. Ata ndërtuan kishën që ti dhe unë kemi trashëguar. How do we build this church in our time? Si e ndërtojmë ne kishën tani në kohën tonë? Turn to Nehemiah chapter 3. Le të shkojmë te libri i Nehemias kapitulli 3. I love the book of Nehemiah. Më pëlqen libri i Nehemias. I was told you have begun studying Nehemiah together. Më thanë që keni filluar studioni këtë libër së bashku. Chapter 3 is a funny passage. Kapitulli 3 është një kapitull i jashtëzakonshëm. It's almost all names. I'm sorry? It's almost all names of people. Okay. Është thuaj se plot me emra njerëzish. Who gave me this chapter to preach? Kush ma caktoi mua këtë kapitull për të predikuar mbi ta? I blame Claudie and Vangel. Unë I vë fajin Klodit dhe Evangelit. But there's some great stuff hidden in this chapter. Por ka disa gjëra fantastike që gjejmë në këtë kapitull. Vangel, if you could read verses 1 through 5, please. Le lexojmë vargjet nga vargu 1 deri tek vargu 5. Libri I Nehemias kapitulli 3 nga vargu 1. Eliashibi kryeprifti u ngrit atëherë bashkë me vëllezërit e tij prishtëri dhe ndërtuan portën e deleve, e shenjtëruan dhe ja vun kanatet. Vazhduan të ndërtojnë deri në kullën e Meahut, që pastaj e shenjtëruan dhe deri në kullën e Hananeelit. Pranë Eliashibit ndërtuan njerëzit e Jerikos dhe pranë tyre ndërtoi Zakuri, biri I Imrit. Bijtë e Senaahut ndërtuan portën e peshve, bën kasën dhe vun kanatet e saj, brava dhe shufrat. Pranë tyre punonte për riparimet Meremothi, biri Urias, që ishte biri Kotsit. Pranë tyre për riparimet punonte Meshullami, biri Berekiahut, që ishte biri Meshezabeelit. Pranë tyre punonte për riparimet Sadoku, biri Baanas. Pranë tyre për riparimet punonin Tekoitët, por fisnikët midis tyre nuk e ulën qafën për të bërë punën e Zotit të tyre. Nehemiah chapter 3 shows everybody working. Nehemia kapitulli 3 tregon që të gjithë po punonin. The walls of ancient cities contained lots of gates, doors, and entrances. Muret e qyteteve të lashta përmbanin shumë mure, hyrje dhe ndërtesa. The gates of Jerusalem needed many repairs after the Babylonian conquest. Muret e Jeruzalemit kishin nevojë për shumë riparime pas pushtimit Babilonas. Verse 1 says the priests are doing physical labor. Te vargu 1 na tregon që priftërinjt janë duke bërë punë fizike. Verses 17 and 18 says the Levites are working. Te vargu 17-18 na tregon që edhe levitët janë duke punuar. Verses 22 and 28 says more priests are working. Te vargu 22-28 tregon që edhe më tepër priftërinjt po punonin. Usually the priests and teachers are doing intellectual things. Zakonisht priftërinjt dhe mësuesit bëjnë punë intelektuale. Things like prayer and reading the Torah. Gjëra të tilla si lutja, leximi I shkrimeve të shenjta, Torës. Teaching people, copying text or administrative duties. Duke mësuar njerëzit fjalën e Zotit, duke kopjuar tekstet e shenjta ose duke administruar nevojat të caktuara. But not here. Por jo këtu. The priests are hard at work like everyone else. Priftërinjt janë përveshur punës si kushdo tjetër. What can we learn from this? Çfarë mund mësojmë prej kësaj? I have been in the full-time ministry for 13 years. Kam 13 vjet tashmë që shërbej me kohë të plotë në kishë. I was appointed an evangelist in 2013. U caktova si ungjilltar në vitin 2013. Sometimes I feel like I am above certain types of responsibilities. Ndonjëherë ndihem që jam përtej disa përgjegjësive të caktuara. Someone else should do that job, not me. Dikush tjetër duhet ta bëjë atë punë, jo unë. That is wrong. I need to repent. Dhe kjo është e gabuar, unë duhet të pendohem. The church here is 80 people. Kisha këtu ka 80 dishepuj. In 1995, there were 350 members. Në 1995 ishin 350 dishepuj. We are trying to rebuild our church here, just like in Nehemiah. Ne po përpiqemi të rindërtojmë kishën këtu, ashtu siç po bënte Nehemia në kohën e tij. Please pray for us. Ju lutem, lutuni për ne.
But our church will not be rebuilt if the leaders don't get their hands dirty. Por kisha jo nuk do rindërtohet nëse drejtuesit nuk I përveshin mendjet dhe nuk I bëjnë duartëpisë. Verse 5 says the nobles of Tekoa refused to work. E vargu 5 na thuhet që këta fisnikët refuzuan të punonin. Verse 27 says the men of Tekoa did even more work. Te vargu 27 thuhet që burrat e tekoitëve bën edhe më shumë punë. Tekoa had some great hearts and some bad hearts. Pra në Tekoa kishte disa zemra fantastike, por dhe disa zemra egoiste. How embarrassing for these nobles. Sa e turshme për këta fisnik. Their laziness would be remembered for thousands of years. Dembelizmi I tyre do kujtohet për mijëra vjet. Which people of Tekoa do you resemble? Kujt I ngjasoni ju nga njerëzit e Tekoas? Are you working hard to rebuild God's church? A je duke punuar fuqishëm për të rindërtuar kishën e Perëndisë? Or have you not been putting your shoulders to the work? Apo ke refuzuar të vendosësh shpatullat e tua për të ndërtuar? Let's keep reading. Le të vazhdojmë së lexuarit. Vangel, could you read verse 8, please? Lexojmë vargun 8. Dhe Bibla thot: Pranë tyre punonte për I parimet Uzieli, biri I Harhajahut, një ndër agjentarët. Pranë tij punonte për I parimet Hananiahu, një nga parfumierët. Ata e përforcuan Jeruzalemin deri në murin e gjerë. Let me ask you a question. Lejoni t'ju pyes. What does Hananiah do for a living? Çfarë zanati kishte Hananiahu? He makes cologne. Ai bën varse argjendi. This guy isn't Bën using parfum. hammers and nails and dirt. Pra, dhe ky njeri fillon dhe kap hekurin, godet goshdët, bëhet pis. He probably doesn't know what he's doing. Mbas ai nuk e di se çdo thotë të ndërtosh mure. He probably needs a lot of help and instruction. Mbas e ka nevojë për shumë ndihmë dhe për udhëzime. Sepse është Even though parfumier. this work is unfamiliar to him, Sepse kjo lloj pune nuk është diçka e njohur për të. he doesn't let that stop him from participating. Por pavarësisht kësaj, kjo nuk e pengon atë që ai të marrë pjesë në ndërtimin e Jeruzalemit. He believed he could be used by God to do something great. Ai beson që mund të përdoret nga Perëndia për të bërë diçka të madhe. Maybe you are a guest with us today. Mbase ju jeni me ne sot si I ftuar, si vizitor. We hope that you feel welcome. Ne shpresojmë që ju të ndjeni të mirëpritur. Living to please God instead of pleasing self may be a new idea for you. Të jetosh për të pëlqyer Perëndis në vend që t'i pëlqesh vetes mund të jetë një ide e re për ju. All of this Bible stuff may seem strange or unfamiliar. Gjithë kjo ideja e Biblës e shkrimeve të shenjta mund duket diçka e çuditshme për ju dhe jo shumë e njohur. Please ask the person who invited you to study the Bible. Të lutem, kërkoj njeriu që të ka ftuar në mënyrë që studiosh Biblën bashkë me të. God can transform your life the way he has transformed mine. Perëndia mund të transformojë jetën tënde ashtu si ka bërë me jetën time. Studying the Bible was the best decision I have ever made. Të studioja Biblën ishte vendimi më I mrekullueshëm që kam marrë në jetën time. And I have never regretted it. Dhe kur nuk jam penduar për të. Let's skip ahead. Le të vazhdojmë tutje. Verse 12, please, Vangel. Tek vargu 12 I kapitullit 3 thuhet: Pranë tij punonte për I parimet bashkë me bijat e tij, Shalumi, biri Haloheshit, kryetari gjysmës së rrethit të Jeruzalemit. Shallum's daughters are helping him work. Gocat e Shalumit po ndihmojnë për ndërtuar. His whole family was working on the repairs. E gjithë familja po punonte për të bërë riparime. Let's talk about family. Le të flasim për familjen. I have been incredibly blessed by God. Unë jam bekuar jashtëzakonisht nga Zoti. I was baptized at the age of 13. Unë u pagëzova në moshën 13 vjeçare. That was 23 years ago. Kjo ishte 23 vjet më parë. I am a product of a Christian family. Dhe jam produkti I një familje të krishterë. My grandfather became a disciple in 1960.
Gjyshi im u bë dishepull në vitin 1960. Yes, before the ICOC. Po, përpara se sa të ekzistonte ICOC-ja. My grandfather converted his wife. Gjyshi im konvertoi bashorten e tij. Then he baptized his parents. Pastaj ai pagzoi prindërit e tij. My grandfather met my mother at work 15 years later. Dhe gjyshi im takoi maman time në punë 15 vjet më vonë. He baptized her. Dhe ai e pagzoi atë. My grandparents studied the Bible with my other grandparents. Dhe gjyshrit e mi studiuan Biblën me gjyshrit e mi të tjerë. They became Christians too. Edhe ata u bën krishterë. I have always seen many disciples in my family. Gjithmonë kam parë shumë dishepuj në familjen time. They were the reason I wanted to study the Bible. Ata ishin arsyeja pse unë doja studioja Biblën. My sister and I saw lots of disciples and lots of faith in our family. Unë dhe ime motër pam shumë dishepuj dhe shumë besim në familjen tonë. But it was not always that way. Por nuk ishte gjithmonë kështu. It all started with the faith of one person. E gjitha filloi me besimin e një njeriu. One man's faith saved an entire family. Besimi një njeriu vetëm shpëtoi gjithë familjen. All of the disciples in my family can trace our faith back to my grandfather. Të gjithë dishepujt në familjen time mund të gjejnë gjurmët e besimit ton deri tek gjyshi ynë. When he died, he left behind a legacy of faith. Kur ai vdiq, ai la pas një trashëgimi besimi. God can do a lot with a little. Perëndia mund bëj shumë me diçka me pak. What will your legacy be? Kush do jetë trashëgimia jote? Each of you are making choices today that will affect the future of your family. Secili prej jush janë duke marrë vendime sot, duke zgjedhur sot gjëra që do ndikojnë në të ardhmen e familjes tuaj. Choices that will affect the future of Albania. Madje zgjidhje që do të ndikojnë, do kenë efekt në gjithë Shqipërinë. So important. Kaq e rëndësishme. This is why we're here, amen? Kjo është arsye pse jemi këtu, apo jo, amen? Let's keep reading. Le të vazhdojmë lexojmë. Verse 14, please, Vangel. Vargu 14 Bibla thot: Malkijahu biri i Rekabit, kryetari i rrethit të Beth Hakeremit, ndreshi portën e plehut, e ndërtoi dhe i vuri kanatet, bravat dhe shufrat. I feel bad for Malkijah. Unë ndjem keq për Malkijahun. He was told to repair the dung gate. Ati ju tha që të ndërtonte portën e plehut. I don't know why it was called the dung gate, Nuk e di pse quhet porta e plehut, but I have an idea. por kam një ide. I don't think I would want that job. Nuk mendoj që do doja ta kisha unë atë punë. Sometimes rebuilding means doing the things you don't want to do. Ndonjëherë të rindërtosh do thotë të bësh gjëra që ti nuk dëshiron t'i bësh. Are you willing to do what needs to be done, A je i gatshëm të bësh atë që është e nevojshme për të bërë? even when it's no fun? Edhe kur nuk është argëtuese. There's not a lot of dirty work during quarantine. Nuk ka shumë punë të lodhshme gjatë karantinës. How about calling that brother who has not been attending? Po për atë vëlla të telefonosh atë vëlla që nuk ka qenë kohët e fundit në takime. Or searching for that sister who won't return your calls? Ose të shkosh dhe të kërkosh për atë motrën që nuk të përgjigjet në telefon. We all have difficult seasons in our faith. Ne gjithë kemi kohë të vështira në rrugtimin tonë besimit. Rebuilding means not giving up on the weak. Të rindërtosh do të thotë që të mos heqësh dorë, mos dorëzohesh për të kujdesur për të dobtit. It means searching for the lost sheep. Do të thotë kërkosh delen e humbur. Back to verse 14. Në vargun 14, Malkijah was the son of a ruler. Malkijahu ishte biri një kryetari. I wish I was the son of a ruler. Unë do doja të isha biri një kryetari. He probably had a lot of money, Mbasa ai kishte shumë para, but he wasn't a spoiled rich kid. por ai nuk ishte një njeri i llastuar i pasur. He didn't feel entitled or superior. Ai nuk e ndjeu veten krenar apo superior.
He probably had good parents with strong faith. Ai mbasi pati prindër të mirë me besim të madh. I'm so grateful for my parents. Jam shumë i njohës për prindërit e mi. I didn't always want to go to church when I was a teenager, Jo gjithmonë doja të shkoja në kishë kur isha adoleshent, but my parents made us go to church with them every time. por prindërit tanë na bën që të shkonim në kishë me ta çdo të diel. I was not allowed to play sports if the games were during church or midweek. Unë nuk lejosha nga prindërit e mi që të merresha me aktivitete sportive nëse këto ndodhin gjatë mesjavës apo të dielës. My parents chose to fight those battles with us. Prindërit e mi zgjodhen t'i bëjnë këto betejë me ne si fëmijë. As long as I lived under their roof and ate their food, I was going to church. Për sa kohë jetoja nën çatinë e tyre dhe haja ushqimin e tyre, unë do shkoja në kishë me ta. My best friend in the teen ministry became the best man in my wedding. Shoku im më i ngushtë në adoleshencë u bë shoqëruesi numër 1 i dhëndrit në dasmën time. He and his wife are disciples in the Boston Church of Christ. Ai dhe bashkëshortja e tij janë dishepuj në kishën tonë në Boston. Other friends stopped going to church and their parents allowed them to. Miq të tjerë të mi ndaluan që të vinin në kishë dhe prindërit e tyre i lejuan që mos vinin në kishë. But my parents believed in training my sister and I to love God. Por prindërit e mi besonin që të na trajnonin që të donin Perëndin të parin. They discipled us even when we hated it. Ata na disipulluan edhe kur ne urrenim këtë gjë. But years later, we thanked them for it. Por tani vite më pas ne I falenderojmë prindërit tanë. We need to be dedicated to training our children to love God. Ne duhet jemi të dedikuar, të përkushtuar për trajnuar fëmijët tanë që të duan Zotin. Let's finish reading. Le të përfundojmë së lexuari. Can you read verse 20, please, Vangel? Tek vargu 20 na thuhet: Mbas ti Baruku biri I Zabait riparoi me zell të madh një pjesë tjetër të mureve, nga qoshja deri te porta e shtëpisë Eliashibit, kryepriftit. There are many heroes in this chapter, Ka shumë heroj në këtë kapitull, but one stands above all the rest. por njëri prej tyre del në pa krahasuar me gjithë të tjerët. How did this guy repair his section? Si e bëri punën e tij ky njeri? How would he be remembered by future generations? Si do kujtohet ai nga brezat e ardhshëm? It says he was zealous. Shkrimi thotë që ai riparoi me zell të madh. It doesn't say that about anyone else. Dhe ky kapitull nuk e thotë të gjë për asnjë tjetër. Baruch was different. Por Baruku ishte ndryshe. He was unlike everybody else around him. Ai nuk I ngjasonte askujt tjetër. He was fired up. Ai ishte plot me zell. He was excited. Ishte I ngazëllyer. He was devoted. Ishte I përkushtuar. He was working like a madman. Ai po punonte si një I çmendur. Have you ever seen someone like this? A keni parë ndonjëherë një njeri të tillë? Someone who was filled with zeal? Dikush që është I mbushur me zell? You will never guess who my campus minister was. Ju s'do e gjeni dot kur se kush ka qenë drejtuesi I studentëve, Xhibani. Glenn Petruzzi. Glenn Petruzzi, Xhibani. Glenny! Gleni. He became my campus minister in Boston right after he left Tirana. Ai u bë drejtuesi I grupit studentëve në Boston me njëherë pasi u largua nga Shqipëria. We heard about the great Tirana church all the time. Ne dëgjonim për kishën fantastike të Tiranës gjatë gjithë kohës. He was always telling us stories about the miracles God did in Albania. Ai gjithmonë na tregonte histori të mrekullive që Zoti bëri në Shqipëri. I had never met anyone with the kind of zeal that Glenn had. Kur s'kishte takuar një njeri me zellin që Gleni kishte. He was on fire for Jesus. Ai ishte në zjarr për Jezusin. I studied history at university. Unë studiova histori në universitet I was going to become a history teacher. dhe do bësha mësues historie. Glenn told me I could become a campus minister. Gleni më tha që mund bësha drejtuesi studentëve.
I thought he was crazy. Mendova që ai është i çmendur. He removed me from campus ministry leadership twice, Ai më hoqi mua nga roli si drejtues i studentëve 2 herë, but he never gave up on me. por ai kur nuk hoqi dorë prej meje. He had vision for who I could become. Ai kishte vizion për atë që unë mund bësha. He appointed me an evangelist. Ai më caktoi si ungjilltar. He is my hero. Ai është heroi im. He was the Baruch that God put in my life. Ai ishte Baruku që Zoti vendosi në jetën time. Someone who was more zealous than anyone else. Dikush që ishte më i zellshëm se kushdo tjetër. We can't rebuild the church here in America without zeal. Ne nuk mund ta ndërtojmë kishën pa zell. You can't rebuild the church in Tirana without zeal. Ju nuk mund të ndërtoni kishën në Tiranë pa zell. I tried to learn Albanian this week. Jam munduar të mësoj shqip këtë javë. I tried to learn how to say, let's do it. Jam përpjekur të mësoj se si të them, le ta bëjmë. This is how you spell zeal. Kjo është mënyra si ju shprehni zellin. Let's do it. Le ta bëjmë. Do you want to pray together? A do që të lutemi bashk? Let's do it. Le ta bëjmë. Do you want to have a worship service? A do që të kemi shërbes adhurimi? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to have a weekly Bible class? A do që të kemi studim biblik përjavshëm? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to go search for someone to study the Bible with? A do që të shkojmë dhe të kërkojmë gjejmë dikë që studioj Biblën? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to become closer as a church family? A do që të jemi më afër si familje në kishë? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to do something great for God? Do që të bëjmë diçka të madhe për Zotin? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to rebuild this church? Do që të rindërtojmë të kishë? Let's do it. Le ta bëjmë. Want to change the world? Do që të ndryshojmë botën? Let's do it. Le ta bëjmë. God is going to do amazing things if we build with zeal. Perëndia do bëjë gjëra të madhëshme nëse ne ndërtojmë me zell. Church, it's been wonderful to worship together. Kisha ka qenë e madhëshme që të adhurojmë së bashku. Thank you for having me. Faleminderit që ma dha këtë mundësi. Please pray for your brothers and sisters here. Lutuni ju lutem për vëllezërit e motrat tuaj këtu ku jam unë. We love you. Ju duam shumë. Thank you bro, God bless you.